është bloku i parë këtu në Kosova Today, siç e thamë edhe në fillim të programit, Serbia mund të bëjë përpjekje për të pushtuar veriun e Kosovës. Ky në fakt nuk është një konstatim, por është alarm i analistit amerikan Daniel Server dhënë së fundmi. E gjithë kjo sipas tij mund të ndodhë përpara inaugurimit më 20 janar, kështu ka vlerësuar profesori amerikan, derisa ka bërë thirrje në administratën amerikane që është tashmë vazhdon të jetë në qeveri dhe në krye të Shteteve të Bashkuara të Amerikës që të shmang në fakt fatkeqësinë. Sa ka gjasa që të ndodhë ky skenar, kemi përgatitur kështu bashkë një panel të ftuarish, më lejoni të prezantoj në fillim. Zotëria Irula Ternava është këtu me ne. Përshëndetje, mirë se vjen në Kosovë Today. Përshëndetje. Në anën tjetër Hisen Gecaj, përshëndetje i nderuar, mirë se vjen në Kosovë Today. Nancy të kemi. Dhe në linjë të drejtë për drejtë Faik Basha. Përshëndetje Basha, mirë se vjen. Përshëndetje, mirë se u gji. A le ta fillojmë juve zotëri Ternava, gjithmonë në prapaskenat e emisioneve të ndryshme gjithmonë diskutohet thuhet se do të bëhet një hallakom e madhe dhe pastaj do të zgjidhet puna në veri, apo veriu nuk zgjidhet pa ndonjë hallakom, pa ndonjë problem të madh. A është ky momenti apo plotësohen kushtet që tash të ndodhë diçka e tillë? Tani situatën cilën pe jetojmë e sidomos tash me fitoren e Trumpit në Amerikë zgjedhjet që na jem mjaft lidhën kështu me këtë shtet, edhe që është shtet i botës demokratike, krejt këto për cilën temë po folëm, jenë supozime, edhe unë, edhe të tjerë. Unë nuk po du mu krahasue me Serverin e me tjerë, sepse ata jenë edhe ma shumë rrjedha, por edhe me konë diçka qaqë serioz, sikur që i ka thonë Daniel Server, me gjitha te, na duhet me postë kjarë diçka, që sovranitetin e Kosovës e ka NATO mbi këqyrin. Kvori është pjesë e NATO. Po pse do të nxit thoshte diçka që nuk e mendon dhe nuk e brengos vërtet zotri Server në këtë moment? Po ajo të lëviz do të thotë që do të ndodh bashkë me Kosovën. Po mund të me për shembull me Bosën apo me një shtet tjetër për rreth apo diçka, po me çka flitet që do ta kap një domino efekt këtë pjesë, do të thotë do të kërset dikon dhe pastaj do të përhapen votrat. Po tani varet çysh do të reagon, po them, edhe që ata që e garantojnë sovranitetin e Kosovës, që ata e përmena. Pra ndaj, këto gjona jënë të pritëshme, supozojmë që mujnë me ndodhë, por edhe s'do të thotë që pa tjetër do të ndodhë. Po, me gjithë atë, Trump ka pasur qëndrime të ndryshme sa i përket NATO-s, por për para se ta zgjerojmë edhe diskutime me tëftuar të tjerë, për shikuesi si që na shohin live, në YouTube kemi hapur një sondazh me pyetjen se a prisni që Serbia të provoj trazira në veri para datës 20 janar, pra për para inaugurimit të presidentit të ri të SBA-ve, po se jo janë alternativat për përgjigje dhe për pak qase duhet kaloj tek Basha për të shtruar një pyetje lidhur me këtë që folëm. Në fakt, po, veriu vazhdon të jetë një pike dobët në gjithë të situatë që jemi, me gjitha ato trazira që kanë shënuar viteve të fundit, por në një luftë të re në Ballkan, ta zëm hipotetikisht Basha, si do të sillej Trump dhe për më thënë më ndryshe aliati më i fort i Kosovës? Shiko, në radhë parë ne mundet të analizojmë rreth asaj çfarë një analist i njohur ka thënë, por mendoj që situata geopolitike, situata në Ballkan nuk është aq e acaruar sa një Serbia të më ndërmarrë një sulm të drejtë për drejtë ndaj veriut të Kosovës. Sulmi i drejtë për drejtë ndaj veriut të Kosovës, qoftë edhe përpara marrjes së detyrës së Trumpit, është një sulm krejtësisht i pamundur e analizuar në të gjitha detajet ekonomike dhe ushtarake për sa i përket gjendjes aktuale të Serbisë. Unë e kam thënë dhe më përpara që Kosova nuk rrezikohet më nga një sulm i drejtë për drejtë nga ana e Serbisë, por nga vetëm nëpërmjet trazirave të shkaktuara brenda territorit të Kosovës me element të financuar dhe trajnuar dhe të mbështetur. Por megjithatë, Basha, trazirat mund të shpihen në diçka më serioze. Dhe ato nuk është se nuk kanë shënuar dhe nuk i kemi evidentuar të kaluarën që më pas kanë pas potencial për shpërthyer më shumë. Prandaj po them, por kushtet në të cilën ndodhet veriu i Kosovës, ku është spastruar e gjithë veriu i Kosovës nga element rrezikshëm, nga element kriminal dhe terrorist, në kushtet kur janë prerë financimet, në kushtet kur janë prerë shumë lidhje, sepse një sulm nuk mund të vi në këtë mënyrë ditën për diellë dhe të shpërthej një situatë pa kontroluar në veritë Kosovës dhe tani Serbisi duhet të ndërgjyë. Basha, a e beson ti një deklarim të një tëftuari ton këtu në djena Kosova të dhejë, cili tha që në fakt, po e citoj, sepse naturisht nuk është kjo një konstatim jon në asim njërë, një nga tëftuari tanë në Kosova të dhejë tha se ka një marveshje të heshtur me Zvuqicit dhe Kurtin të rast, me më pas me bekimin e Trump në të ardhmen.
Okay, marveshje në çfarë konteksti? Marveshje për të lëvizur kufit, marveshje për nuk të patur... Nuk e din, base për të ullur këtë destabilitet. Shiko, marveshjet, komunikimi politik është një nga komunikimet dhe një nga llojet e marveshjeve ndërmjet dy palve apo dy shteteve. Kështu që sot për sot, Kosova dhe Serbia nuk kanë komunikim të drejt për drejt, por në përmjet një palet tre që është Bashkimi Evropian dhe Amerika. Kështu që ne nuk kemi të bëjmë me një marveshje drejt për drejt, ne duhet kuptojmë që pozitat e Kurtit në drejtim të mbrojtjes së suverenitetit, në drejtim të çlirimit të plot apo vendosjes të suverenitetit në veriut të Kosovës, janë lëkundur po ta mendosh në drejtim të Bashkimit Evropian dhe Shtetet Bashkuara. Ka pas luhatje dhe ka pas goxha kritika ndaj Kurtit për shkak të veprimeve të marra ndaj Kurtit, ndoshta të menduara prej tyre të nxituara, por pikërisht në këtë moment, duke marr parasysh gjithë ato që i thatë ju zotri Basha, pikërisht në këtë moment pra, Trumpi i fitoj zgjedhjet dhe e kemi një periudhë deri sa ta marrë administratën. A mendon se këtë kohë mund ta shfrytëzojë Serbia? Qoftë për ndonjë sulm të organizuar sikur ai Banskës, apo edhe për të krijuar trazira të cilat më pas do t'i gjente si punë kryer zotri Trump në administratën e tij dhe mandej me veprimet e tij ai ne e dim nga e kaluara se si zgjidhen çështjet. Shiko, vigjilenca e sigurisë, vigjilenca e shteteve të cilët mbajnë kontrollin, mbajnë sigurinë në Kosovë dhe kryesisht në veriun e Kosovës, sigurisht që në periudha të ndryshimit të sistemeve, ndryshimit të politikave, ndryshimit të presidenteve, sidomos të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, duhet jetë goxha vigjilente për mos krijuar asnjë lloj hapësire apo mundësie individ të caktuar apo të mbështetur nga strukturat e sigurisë dhe shërbimeve sekrete serbe për të arritur, për të krijuar sado qoftë një incident të vogël, sepse ne nuk flasim më për incidente të mëdha apo të ngjashme me ato të vitit të kaluar. Dua të kaloj pak tek Gecaj për të analizuar edhe një deklaratë tjetër të serbëve. Për të thënë këtë që Serbia, fal, vetëm 10 sekonda. Patjetër, Basha. Serbia të këtë periudhë do ta shfrytëzojë për të arritur një ekuilibër dhe një marrëdhënie më të mirë me presidentin dhe duke do të lobojë për të patur një marrëdhënie më të mirë me Trumpin, pasi duhet kuptojmë që Vučići është pjesë e lobisë Sorosit. Për më shumë jo, për ta konkretizuar edhe më shumë janë edhe lidhjet biznesore të dhëndrit të Trump në Serbi, në Beograd, në anën tjetër Grenell ka marrë një çmim prestigjioz, atje është nderuar me një çmim të lartë. Pikrish në Beograd dhe vazhdimisht ka qenë në vizitat ndryshme në Beograd dhe kjo mund të aforcoj gjithë si sa po thatë Basha. Po pra, ai do t'i marrë gjithë masat për t'aforcuar, por investimet, duhet kuptoj diçka, kur politika e jashtme dhe interesat geopolitike dhe globale nuk varen nga investimet personale të njerëzve që janë Është qartë, por ne do të ndalemi prap tek deklarata e zotrit Server. Çfarë mendon ju zotri Gecaj? Sepse kishim deklarime të tilla nga deputetja angleze, e cila vetëm se i paralajmëroi sulmet e Banskës dhe i parapriu me paralajmërimet e saj. Çfarë do të thonë këto paralajmërime? Dhe pse po vinë në këtë moment? Sa i përket këtyre paralajmërimeve, është folja edhe para se të ndodhte pra sulmi në shtator të vitit kaluar në pjesën veriore të Kosovës, prej analistëve edhe vendor këtu, të cilët kanë dhënë vlerësimet e veta në bazë të potencialit për destabilizim që ndodhet në pjesën veriore të Kosovës dhe në kontekstin e kësaj e kam pa edhe këtë deklarim të fundit të zotit Server, i cili me të drejt jep ato vlerësime dhe unë do të thosha për një sqarim më të mirë të opinionit, shpesh herë ka keq kuptim në opinion me deklaratat që jepen qoftë prej nesh këtu në studio apo edhe prej analistëve jashtë Kosovës, për shkak të mos kuptimit fjalorit i cili ekziston. A ta lexoj, zotri Gecaj, që mos kemi keq kuptim edhe me ju edhe me shikuesit. Po lexoj këto momente. Pra thot, Trump asnjëherë nuk ka shfaqur mbështetje për sovranitetin dhe integritetin territorial të Kosovës dhe dhëndri i tij ka biznese me Beogradin dhe Tiranën, por jo me Prishtinën, potencion ai. Ndër tjera thot, i pyetur për treguar mendimin e tij për çështjen që priti ta ketë administrata Trump në lidhje me Kosovën, duke pasur parasysh marrëdhënien komplekse të saj me Kurtin, në të kaluarën ai pret vendime ekstreme nga Grenell. Për më shumë, Server nuk ja ka drejtuar gishtin Trump, por ka thënë që pret se Grenell do të përpiqet ja dorëzoj veriun e Kosovës Serbisë. Pra, po flasim drejtuar sulmin drejt Grenell. Po flasim për një potencial të mundshëm.
të një ngjarje të mundshme që mund pritet, por ajo që është e mundshme nuk do të thotë që të ndodhë pa tjetër. Me gjithse dhone vetë kam shqetësimet e mija tash me ndryshimin e kësaj administrate, mirë po duhet kemi parasysh që kush do që vjen pushtet në SBA, me gjithat duhet të konsiderojmë si një lider i cili do të merë përgjithsi. Por juve personalisht ka ju shqetëson, dhe, Zotri Gecaj, në administratën e re? Mua më shqetëson fakti që Zotri Trump ka qeni luhatëshmë në qëndrimet e tia në raport me ngjarjet e përgjithshme në botë, po edhe vetë në Kosovë, sepse po kthehemi të një qështje në të kaliumin kur kishte deklaru që do të tërhiqet prej NATO-s. Por ma vonë në ndërkohë, në një deklaratë të ti mund të gjejmë një ndryshim në qasje, në racion pra, i cili tërhiqet prej ati qëndrimit të maheshëm. Por NATO vazhdojnë të asho si shqecim, një analizje e publikuar por, ishte analistet, që vazhdojnë të ashojmë. Analistet prap vazhdojnë të shojmë të gjitha këto deklaratat të Zotit Trump dhe këto në sjelin në ato që thashone një konfuzion ku nuk është shumë i qartë. Por a do të tërheqë bështetje financiare ndaj NATO-s? A besoni ju që mund të ndodhë një gjë? Unë nuk besoj që mund të ndodhë diçka e tillë, për shkak se historikisht është treguar që prej pas përfundimit të luftës së dytë botënore, Evropa ka pas nevojë për SBA-n, po edhe SBA-ja për Evropën. Dhe ato kanë krijuar një mirëbesim në zveti edhe në kuptimin ekonomik edhe në kuptimin ushtarak. Prandaj kjo është një lidhje e fortë e cila sado që mund të ketë mos pajtime të momentit për çështje të caktuar sepse aty ishte fjala. Ajo vazhdon për çështje është kështu. Kjo lidhje na i ka futur në tavolinë edhe çështjen e ndryshimit të territoreve. Dhe pyetja është se në qoftë se ajo temë kthehet sot, dhe do të kemi ndryshim të kufive. Mendoni se ajo do të jetë pika ku fillon një luftë e re? Nuk është të thënë që pa tjetër duhet të filloj një luftë të re. Pa është të thënë që të japim teritor pa luftë? Por asniherë Kosova nuk duhet të jep teritor. Në asni mënyrë, as me luftë, as pa luftë. Dhe kjo është e qartë dhe unë jam i bindun që administrata amerikane e diktë dhe nuk lëshohet në gjonat e tila sepse administrata amerikane, po edhe Evropa kanë investu shumë. Pra, dhe jo mendojnë se mund të ketë luftë në qoftë se këthejnë tavolin tema e redefinim të konflikte. Unë besoj vetëm në një situatë hipotetike, pse po flasim për situatë të tjilë. Gjithmonë vlerësohen... Këndimi teritoreve ka arë si ide e dy liderve, një nga Serbia, një nga Kosova, më pas Amerika është pajtuar nëse liderët pajtuar me zvete, dhe pse do të bëjë luftë nëse ka pajtim politik. A shumë e qartë, nëse ata pajtohen, nëse vlerësojnë se nuk do të ketë kjo pasoja të një zinxhiri më pastaj. Por a kemi lider që rikthen atemë dhe pajtohet prapë, që shumë pajtohen të kaluarën? Nuk besoj që kemi lider që rikthen atemë, eventualisht... Por Gecaj, një element shumë i rëndësishëm, kur u falë për shkëmbimin e teritoreve, ishë presidenti i atërshëm, Zotria Shqimtar, që ishte rrugës për në Shtetet e Bashkuara për më thënë sakt në shtëpinë e bardhë për të atakuar Trumpin, që i bie se kishte bekimin e Trumpit teksa e priste faqin. Sigurisht, por unë e thash edhe një element tjetër që prej asaj kohë deri me tani, edhe vetë Zoti Trumpi ka pa disa gjona shumë më qartë. Shumë analist botëror po e shohin në fakt Trnava që Trump nuk do të jetë kësaj radhe hakmarës ndaj, do të ndroj politikën kësaj radhe, sikur pushteti po e bën njëri më të mirë, po e thëmë pushtimisht, se nuk duham të gjykojmë në asë mirë, por më të regullt, lufta drejt pushtetit. Jo, Zotri Basha, jemi me Zotri Trnavën, do të themi të kjo prapë. Vesh një moment, vesh një moment, ta kemë parasysh dy parti ma transishme në Amerikë që u dhe heqin Amerikën, si ajo demokratë dhe republikane, të dyjet nga kanë dihmu nga mu pavarësu. Të po thotë edhe Zonja Osmani, sot e parë. Edhe, se kumë dëgjuat, Gjergj Bushi, edhe Bushi 1, Bushi 2, edhe në Shqipëri Bushi 2, kur erë tha, Kosova do tjetë e pavarur. Kanë përfituar në Amerikanë dhe krye. Dhe, demokrat, në ndihmun Clinton, me ndodhë bombardimi edhe shlirimi i Kosovës. Por, po du me thonë që popli duhet me kohën pak ma i qese, me të vërtet me kohë përri, unë vetë jam i shqetsum. Por është një qështje tjetër, sa janë demokratët në pushtet, me gjithë ata logaritën se një parti pak më liberale, të gjitha lufta fillojnë atje. Nëse shikojmë prej pranverës arabe, edhe prej vitë 2002, lufta në Irak, lufta në Siri, krejtë këto ka ndodhë gjatë pjesës së administratës demokrate. Ndërsa tash republikanët do të thënë dhe janë të njohur për tërheqjen e trupave dhe ndaljen e luftrave. A mendon se do ta kenë një impakt të tillë edhe në këtë pjesë të Ballkanit?
Unë mendoj tash, për tash, që Trumpi do të ndryshoj ato qëndrimet e veta. Dhe nas duhet ta kuptojmë kurse si një individ që vjen pushtet, sepse ai nuk i krijon politikat i pamvarun, por e ka institucione tjera. Për shembull, mas pari shërbimi sekret, tani Pentagoni, tani tjerat kongresmen e tjera e tjera, i bojnë politika që edhe Trumpi... Por kësa i rade e ka pushtetin absolut, po thuaj se, e ka presidencën, e ka kongresin, e ka senatin. Kërejt në regull, po tash e ka dhe përvojen, edhe përvojen e të kalurës. Prandaj, na duke po atë fundin e Trumpit, se qëfar qëndrime pat dhe i Kosovës, da im ka pak shqetsuar, por unë jem thelli bidin që Trumpi e ka ndryshu e qëndrimin e vetë në tërsi, edhe ka me usilë si një burë shtetas. Por ato cilët grenel, në fakt, se gjitha analizat se ne bazojme në ato që flasin edhe ekspertë huaj, dhe ndër tjera ka qenë Joseph, pra Eduard Joseph, ligjerues i njohur, i cili në fakt ka thënë se kurti do përballet me zgjidhje të vështira nëse grenel merë pozicion të lartë në politikën e jashtme. Unë jam thelli i bindur. A do të luhet kjo loja polici mirë, polici keq? Trump do të stabilizohet, por grenel do të jetë marrë? Ai mundet me tentu, po unë jam thelli i bindur që grenel s'ka me pas pushtet. Post te për glarë, sigur që ka post të kalurën. National Security. Ka me qena i këshiltar, në i diska, kështu, e tjere tjere. Shiltar për sigurin komptare, është ndër postet më të mdha që mund të kesh në qëllina rikare. Cili post më i lartë? Këshiltar për sigurin komptare. Këshiltari e këshillon kryetarin, për ju me marë vendime. Këshiltari vetë fjolla e në nënkuptën qëfar... Po pëse me ndoni se Grenell nuk do të merë post lartë, zëtëri tërnava, se ashtu lëtëzohet gjithka që të këtë. Se është një aftë, qëre, ne kemë ambasadorin Amerikan këtu, dhe shërbime tjera kemë këtu pëllot e kështu, dhe ata një referujnë krejtë qëfar qëndërimi kanë Kosovarë, dhe më thonë shqiptarët, ndaj krejtë politikajve tjera. Unë e posem edhe tjetërën, ne dojmë të gjithë Ameriken, dhe Amerika qatë thotë ka mu bo këtu, por edhe Amerika e din kënë ka me emru dhe kënë ka me që u negociata. Nuk mund që i njëti Grenell e sin të kalurën edhe prap me pasat poste dhe më ardhë me u theqë gjonës. E din që që në konë... Nuk do të cilët Amerika njësoj si që cilur kalurën. Ish nuk do cilët. Mirë, a bënd të lajtë të basha për t'ja bënd një pyetje të jetë të thjeshtë, por që na intereson përgjigja ti naturisht. Pse nuk festuan Kosovarët për Trump, por sërbët? Ta zëmë në Beograd kishte fest, në veri gjithandej kishte poster fotografi Trumpit, sikur kjo të regojnë diçka tjetër? Qiko, është konstatimi vërtetaj. Pjesa sërbe ka patur një farë entuziasmi, është treguar më mbështetës edhe para zgjedhjeve me Trumpin, dhe është lobuar në këtë drejtim, po duhet kemi i gjë parasysh. Asgjë nuk e bën Serbinë më afër me Shtetet Bashkuara apo me presidencën e Trumpit se sa shqiptarët. Lobingjet, njerëzit të cilët janë afër shtëpisë bardhë, afër Trumpit, nga lobingjet shqiptare, edhe pse serbët janë në histori më të vjetër në këtë drejtim, janë goxha afër. Edhe Kurti gjatë fushatës tregoi një qasje më të afërt ndaj Kamala Harris, edhe kjo është një tregues që edhe mbështetësit që vinë mbrapa Kurtit janë ato të cilët mendojnë që me Kamala... A i hakmerët kjo, zëtri Basha? Urdron? A i hakmerët kjo mbështetje e hapur? Absolutisht. Gjomo, nëse ka kryeministër i cili ka qenë detyrë që ka folë më ashpër ndaj Trumpit, ka qenë Kogur Rama, e ka qujtër një dëshmëndur i cili është një rezik për Amerikën dhe për Shqiprinë, por kur erdi në pushtet Trumpi nuk u hakmarë ndaj Ramës. Pra, shiko, këto... Me ndoni se njej do të veprojë ndaj Kurtit, nuk do të ketë hakmarje? Absolutisht jo, po nuk, shiko, politika amerikane dhe geopolitika dhe strategia e Shtetet Bashkuarat Amerikës nuk lidhet me individ veçan të një shtetja për një shtetja. Por është e qartë, zëtri Basha, po në këtë moment që politika amerikane komplet është duke u marrë me krimin e administratës së re, a me ndonë se përdhon kushtet të favorshme në teren që të kemi lëvizje të ndryshme, të ngjashme si kuraje Banskës në veri? Jo, pra jo, se janë, shiko, ka disa filtra në drejtim të Shtetet Bashkuara se si e menaxhon sigurin globale. Nuk është ka që thjesht, nuk është si ndryshimi një pozicioni të një ministrit brëndshëm që në moment që ndryshon ministri,
krijohet një çoroditje nëpërmjet zyrtarëve të drejtorive, zyrtarëve vendor. Ka filtra të cilët menaxhojnë sigurinë globale, se nuk është kaq e thjeshtë. Sa herë ndryshon një president a një administratë të krijohen situata. Imagjino nëse krijohen veri Kosovë, çfarë mund krijohet në Ukrainë? Basha, sikur, jo, sepse ne po analizojmë detaje brenda gjithë kohës që ka qeverisur Trump dhe gjatë kohës kur ka shkuar më pas në opozit, në atë kohë kështë ardhur qeveria Kurti në Kosovë, gjitha ato reagime që këshim bërë edhe ministra aktual, qoftë ministra punëve të jashtme të tjera, por edhe Grenell nuk është se është pozicionuar vetë. Të zëm ka pasur një deklarim se ne du të bëjmë pa munduron për të nëzirë Hashim Thaçi nga Burgu, Gecaj, edhe kjo është një deklarat që ka thënë Grenell, që i bie ka një pozicionim politik edhe të Grenell, po flasë rast, po flasë për Trumpin, por me gjithatë Trump e ka zgjetur Grenell të mbaj afër vetës, Gecaj. Ne këtu shpesher kur analizojmë këto gjana i këshyrim shpesher bardhëzi, mirë po aty ka dhe diçka nërmjet. Sigurisht që nuk do të shkelte as zoti Trump, as Grenell, as kush do qoftë një vi të interesit përgjithshëm Amerikan për disa hakmarjet vogla. Mirë po në qovë se gjatë këti rrugëtimi edhe nuk i prishin pun, edhe mund të abojnë. Edhe mund të abojnë edhe këtë. Varsisht prej situatës. Por një leadership serios nuk lëshohet në këto gjonat e imta dhe i këshyrë vijin kërësore. Por ashtë e mundur që Trump të liroj Hashim Thaçin? Mundësia, që në aspektin tani juridik, kjo që është pak diskutabilis se nuk do duhet politika të ketë ndikim. Por e dim që gjykatat ndërkomtare, edhe në të kalumen, edhe tani kanë nuanca edhe politike, si kur edhe kjo e fundit. Prandaj, aty politika ka pak hapësirë. Se cili do të ishte skenari, në fakt se nëse Amerika ja hek buxhetin, da zëm gjykatës speciale, dhe largohet nga pështetja financiare? Edhe për shkak të buxhetit, edhe për shkak të ndikimit ose prokurorët amerikan, gjyqtarët amerikan? Ndikimit që ka të gjyqtarët, të prokurorët, ndikimit që ka të shtetet e ndryshme të fuqishme evropiane të cilat po ashtu investojnë këtu, po edhe ma te për shkak të ndryshimeve globale në aspektin e sigurisë, sepse e kemi pikrisht në këtë kohën kur ata janë Hagë një situatë jashtëzakonisht të rëndumë. Sepse, përshamu, ka njerës që janë deklaruar në bikë të qështje, është ekspert i sigurisë Ilir Kula, dhe më dresën një mendimi juaj Geca në bikë të që ka thënë ai, ka thënë republikanët janë të qartë që do të shtyjnë për nga shpërbërja gjykatave speciale, si që është ajo e Kosovës, apo si që është edhe ajo Shqipërisë, sepse ata mendojnë që i bie për spakun, sepse ata mendojnë se me njëjtën skem është persekutuar edhe kandidati tyre për president Donald Trump. Kështu që ne mund të projektojmë që brenda vitit 2029 apo brenda 29-ës, ne mund të kemi kthimin e atyre që janë për arsye tjetër një apo për një arsye tjetër në Hagë. Deri në 2029-ën të lirohen. Në mënyrë e thash që në fillim fjalës time që në qoftë se nuk u prish punë kjo në rrugtimin e tyre në interesat e përgjithshme amerikane, të cilat janë më të mëdha siç është lufta në Ukrainë, luftat në lindje, raportet në Ukrainë, atëherë bëjnë edhe këtë. Por zotëri, po, kur ka mos pajtime, ata e kanë mundësin që tërhiqen për i kësaj, sepse kjo nuk është kryesorja për ta. Dhe pas i tërhiqen Amerikat, tërhiqen edhe shtetet tjera? Pas ta i tërhiqen edhe të tjerë. Dhe gjithmonë, është më rëndësi të fokusohemi të interesat e përgjithshme të shtetit të Kosovës, jo të qasjet individuale qoftë kahona Amerikanve apo Kosovarve, dhe këto konstelacione ka njëherë të shohim sa janë të ndërlidhur në ngushtë me njëna tjetërën. Dhe me qëfar... Ajo një ngushtë atëhere... Por, zëtërgjes a i varët edhe qëfar prëdhojnë konstelacion të ndryshme politike? Për shambull në këtë moment, kër flasim për rikëthimin e te... Hipotetikisht, rikëthimin e temës së shkëmbimit të teritoreve. Ju kujtohet kush është në qeverinë e Kosovës në atë kohë, nuk kena nevoj me rikëthy prapë. Dhe pastaj një deklarimi tjil i cili thot se në base do të mund t'i kthejmë. Qëfar do të thot kjo nëse e analizojmë pak prej një këndi më konspirativ ashtu? A do të thot kjo që në një të armët afert ka mundësi që të jetë prapë? Hashim Thaçi, kryeministri i Kosovës, dhe tema e ndryshimit të kufive apo të territorit të rikthehet prapë. Po më ndodhë në shërru me fjallë tjera me gjithë se e thash në këtë pjesën e parë. Po, pikërësht, po t'jemi ma konkret. Me ndonjë se mund të bëtë një konstelacion i tilë politik të ndërtohet, i cili pastaj do t'apranon të atë marveshë. Tilë e zotit Trump që t'aliroj zotin Thaçi,
dhe ta qes prap në pozitën e kryeministit ose presidentit e eventuar. Që ti kry këto marveshe? Në Kosovë, që ti kry këto marveshe, nuk varet vetëm prej SBA-s, varet edhe prej Evropës. Po, për edimin paktin në këtë moment. Problemi është mrena për mrena Evropës. Por, Gjermania ka një ndryshim të pozicionit saj në raport me zhvillimet në Ukrainë, sikurse po e pranoi një marrëveshje territoriale. Ka një ndryshim. Se Gjermania ka qenë bllokuese në atë kohë. Ka qenë kundër, sot nuk duket se është shumë kundër. Mirë po, prap, ka ndryshuar edhe Gjermania. Mirë po, prap po them që përkundër gjitha këtyre ndryshimeve, prap ata duhet të ulen dhe ta bisedojnë dhe mendojnë mirë cili është përfitimi dhe ku po shkojnë shteteve të fuqishme në raport me këtë qështje. E qartë, Basha, sepse nga kjo që ka deklaruar Kulla, i bie që për pas gjykate speciale të shbëhet edhe spaku. E pres një gjë të tillë? Jo, ja, ky është elementi më kryesor që duhet analizohet presidenca e Trumpit dhe pse do të ndryshoj presidenca e parë e Trumpit me presidencën e dytë. Unë mendoj që presidenca e dytë e Trumpit do jetë kretë ndryshe dhe kretë me qasje të ndryshme në gjithë aspektin gjeopolitik për shkak të asaj çfarë i është dashur Trumpit për të kaluar gjatë gjithë kohës që ka qenë si kandidat apo edhe para kandidaturës ti. E kjo quhet akmarrje personale, sepse ja kanë bërë të njëjtën gjyq atij si politikan dhe do që t'u hakmerret në këtë mënyrë, ti mbyll këto. Jo, nuk do të hakmerret, po ai e ka quajtur padrejtësi, pra ose lobim në fushën e drejtësisë për interesa politike të njërës palë. Dhe këtu kemi të bëjmë me padrejtësi, pra në Amerikë, në Amerikë drejtësia është përdorur sipas edhe Trumpit nga Sorosi për të goditur njërën palë dhe për të mbajtur pushtetin dhe linjën politike të vetëm të njërës palë. Dhe kjo ka qenë një sulm i ashpër dhe Trumpi e ka vojtur deri në tentativë për ta eliminuar fizikisht. Pra, dy atentatet që kanë janë bërë kundër Trumpit janë motivuar drejt për drejt nga gjuha e përdorur nga kampi kundërshtar dhe këtë Trumpi nuk do ta fali sepse ka parë me sytë e tij se sa e rrezikshme është kur kemi të bëjmë me ndërhyrje të elementeve të jashtëm në punët e drejtësisë. Dhe këtu do të nëse lobimi në Kosovë dhe në Shqipëri do jetë i fortë dhe do paraqisë gjithçka me fakte dhe me prova që kemi të bëjmë me një rrjetë të shtrirë, jo vetëm në Shtetet e Bashkuara, por edhe në vendet ku ka interese të ndryshme të kësaj linje, siç është linja e Sorosit, atëherë Trumpi do të ndërhy dhe do ketë një ndikim të jashtëzakonshëm për ta. Sepse Kulla ka përmendur pse Kulla ka përmendur vitin 2029? Po sepse atëherë do jetë fundi i mandatit të Trumpit dhe besoj që në atë moment Trumpi do përgatisi, do thonë, gjatë gjithë kësaj kohe do jetë duke qeverisur, por dhe duke përgatitur pasardhësinë e tij. Dhe linja e tij do jetë kjo. Ju e patë edhe njeriu më të famshëm Elon Musku, i cili deklaroi që unë do jem në politikë sepse dikush duhet luftoj Sorosin. Kjo është një lajm shumë i rëndësishëm në fakt. Çka i duhet një njeriu më të pasur në botë hyn politikë? Po, sepse Sorosi ka sulmuar fort familjen tradicionale dhe ekuilibrat e botës dhe më i goditur, ndoshta ose ndër më të goditurit dhe më të pafuqishmit që mund ta ndryshonte ka qenë Elon Musku. I është goditur vetë familja e tij dhe fëmia e tij. Dhe ai e ka marrë këtë si një rrezik jashtëzakonshëm për ekzistencën e botës. Prandaj ai do jetë politik për të shkatruar fenomenin, jo individin. Okej, Basha, sepse Trnavës duhet ja marrim një mendim rreth gjykatës speciale. Mendon se Trump do ta zhbëjë atë? Pavarësisht rrethonave dhe asaj që ka flitet apo çfarë mendojmë na, unë mendoj se me gjithë ato shtetet e bashkuarat e Amerikës i kanë pikpamjet e saj edhe qëndrojmë prapa aty në vendimeve që bota duhet drejtësia me dominu botën. Dhe ai gjyq special nuk është bo prej kosovarve, po prej intencave, do me të thonë, qëndrimeve të kërkesave të shteteve të forta, që një herë për gjithmonë ato thashe thone kështu mu spasru prej Kosovës. Por su spasruan ato nuk u spasruan. Nisi me shtëpinë e bardhë, verdhë në falë dhe nuk u trajtua fare, madje. Ajo mund të shpejtësohet procedura, që të shkurtohen disa muja vjeta, po diçka, por unë e mendoj, ashtu si shqyqej situatën, që gjyqi special në Hagë nuk ka mu shpërbë. Por, ka me marrë fund, është e mundshme... Po, si merë fund nëse nuk shpërbët? Po, për shambull, një numër i dëshmitarve që kanë pas me dhonë deklerata, aqë një numër i madhë që është të pritë... Se intereson kjo Amerikës?
ta shpërbëj gjykatën speciale dhe të liroj disa aktër komplet të parëndësishëm për shtetin Amerikan. Pyetja juve mund edhe të ndërlidhet me ato që kam interesu Amerikës punë e Kosovës. Nuk bën me bua aso pyetje. Jo, falësh pak, sepse këtu po lidhen disa gjëra, zotri Trnova. Tash në qoftë se e kemi një personazh i cili sipas opinionit të krijuar publik nuk po bashkëpunon me ndërkombëtarët e gjëra tjera, dhe vjen me një moment ideja se do t'i lirojmë ata qeshin. Me një herë neve na shtin me aludu se për çfarë arsye do t'i lirojmë. Gjan mikqyr, gjan mos lidhëm tash për dikon që është tash në pushtet. E spendexhan Amerikën. Mos më dëgjoj Amerikën 24 orë. Ja, kjo është opinioni. Ja, lutem. Amerikanët i përmbajnë ligjeve, edhe procedurave. Prandaj, janë edhe ju pengon aty në një proces ligjor. Është kjo. Do ta ndalë. Edhe janë një ndër ata që kanë pranuar që mu kriju çaj gjyq, edhe kur Hashimi ka fluturuar me aeroplanin dhe i kanë dhënë urdhën ktheu tjetër në drejtim shkon në Hag. Prandaj edhe që Trump i ka qenë pushtetat. Po pse do ta zhbëj? Pse intereson ta zhbëj? Unë se besoj që ka me zhbo. Por ka me marr fund procedura e ati Hagut se nuk më gjyqit Hagut se nuk më me zgjataj 10 vjet a 20 vjet. Po për shembull 5 vjet, 6 vjet. Por nëse Trump e ka folur gjithmonë sa i përket politikës jashtme, ka folur shpesh për paruan amerikane e cila del jashtë Amerikës, e ka kalkuluar mirë nëse ja vlen apo jo, të njëjtën që ndonjë ka pas për NATO-n. Kjo ka qenë ideja që Amerika mos ta përkrojë NATO-n financiarisht, ka qenë fjala jo moralisht, se moralisht i mbështet natyrisht që po. Edhe për gjykatën speciale, një nga skenaret mund të jetë, po pyes, a mund të jetë, po ta shtrej pyetjen në formë të tillë, a mund të jetë kjo është bërja e gjykatës speciale, që Amerika të rrejë fondet dhe më pas e humb gjykata speciale mbështetjen amerikane dhe më pas, ku ta di, mund të ketë edhe shtete tjera. Kjo gjykatë speciale, sikur që e dini edhe ju, është i krijuar prej Kosovës. Po. Po e financuar nga Shtetet e Bashkimit Evropian dhe Amerika. E financuar prej Kosovës. Krejt gjykatësit, krejt ata që i paguhen, marrin rrog prej fondeve të Kosovës. Po mirë dhe, po mbështetja është. Por gjykatës janë të hujt. Prandaj po them, Amerika sa i përket gjyqit special nuk ka mu involvue në ato sepse një mënyrë kishte me u diskreditue politika drejtësisë e Amerikës. Prandaj po them, ata mujnë me intervenu edhe me... Apo bëhet një proces i mirë atje Trnava? A është një gjykatë transparente atje, në gjykatën speciale, mendimit personal? Jo, unë kur s'ko mendua, po bëhet mirë, se endë s'ka marë fund. Po dhe i tarë s'ta ke parë. Kur t'i dim rezultatet, po ata i kanë kompetencat e veta, e din që dëshmitar të tërë jem të i pa në për televizion, të i marë, të biseduet, të i vërtetu e gjanat, edhe ato akuza, zdo të thët që i kanë mu shpal fajtor, por zdo të thët, derit merë procedura, derit fund, kjo procedura e tu se nësë keme dit rezultatin. Muj me supozu, pa ato supozime, zdo të thët që i e fëqellojmë gjithë. E qartë, por zëtri Basha, dhe ndalim të kjo, pse në qovë se është ashtu, leta ljudojmë, pse interesën Amerikës që të liroj krerët e UÇK-së në këtë moment? Pse anë ata të rëndësishëm? Shiko, ne nuk mund të themi me saksi nëse administrata e Trumpit do të ushtrojë presionet e nevojshme deri në shkrirjen totale të kësaj gjykate, apo ndoshta në një presion të mundshëm që gjyqtarët apo dëshmitarët të tërhiqen ose gjyqtarët të avancojnë me procedurat dhe të japin fund sa më shpejt edhe gjykimit, ndoshta edhe ta nxjerrin të pafajshëm gjithë ato të cilët janë brenda asaj gjykate. Por mund të themi që për shkak të situatës edhe për shkak se Trumpi, ju duhet të më ne kemi parë që Trumpi ka patur shumë rezerva ndaj drejtësisë në përgjithësi në Amerikë, po kur flasim drejtësi në Amerikë, po flasim për një zinxhir të tërë që është shtrirë në gjithë vendet ku ka influencë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra duhet me parë me kujdes se si do të sillet Trumpi dhe administrata e tij ndaj drejtësisë në Amerikë dhe e gjitha atje do të përkthehet pastaj në shtetet duke përfunduar deri në Shqipëri dhe në Kosovë. Okej, i kam dy pika që dua të prek. Fillimisht për Trnavën, për shtetet që financojnë gjykatën speciale, se Kosova nuk e ka atë kapacitet, janë Shtetet e Bashkimit Evropian, shtetet si kontribuese të treta janë Norvegjia, Zvicra dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra asnjë nëse që do të kishte Kosova kapacitet ti paguante ata gjykatës me ato çmime marramendse në Hag. Paguan avokatët Trnava, Selemo gjykatës, do të ishte por diçka tjetër Basha me ty dua të flas. Okej, ne po e shohim nga ky prizëm që Trump do t'i liroj ish krerët e UÇK-së, për mësë ndryshe ish presidentin Amerikan, ish presidentin Kosovar Hashim Thaçin, për shkak se i duhet për një marveshje.
Ata shojëm një prizmë tjetër, ambase do Amerika që të arsytoj dhe vetë vetën, sepse shpesh është gjykuar Gecaj, se nëse këta njerëz dalin të fajshëm, i bje që Amerika ka intervenuar në një vend, kur është bërë luftë kriminale. A ta shojmë nga kjo prizmë, se nuk është Amerika ka që vogët lidhët me një lider fundja, a? Moza, i bje që ka bo një gabim, sepse atëherë ku do t'ishte arsytimi gjithasaj luftë që e ka bo NATO janë teritorin e ish Jugoslavisë. Mirë po duhet të shofim edhe prej një konteksti tjetër gjithë këto që po ndodhë dhe që po deklarohet lidhë me këtë gjykatë. Kjo është fakti që kur është të melu kjo gjykatë, situatat ndërkombëtare politike edhe situatat e sigurisë kanë qenë krejtësisht ndryshe prej asaj që janë sot. Dhe, pa më në themi se nuk do të ishte krijuar në ditët të sodit kjo gjykatë dhe u prodhua vetëm si pasoj momentit politik? Shpesher, unë e thashe edhe më herët, që gjykatat ndërkombëtare kanë edhe element politik në lidhje me themelimin e saj. Prandaj ata elementet politik edhe ndikojnë edhe në shurin e tyre ose përfundimin para kohët e tyre. Ata është çështje tjetër çfarë moduse i gjejnë ata për ta përfunduar ose përmbyllur atë proces. Mirë po rrethonat politike dhe të sigurisht cilat jenë kriju tani në botë, e bojnë faret pa nevojshëm gjithë këtë gjykat, dhe kur kemi një gjykat pa nevojshme atëhere, është humbje shumë e madhe e financiare edhe këtyne shteteve që ju i përmend më herët që investojnë edhe kanë investu për një gjykim të drejt, i cili gjykim në fakt me sa kemi mujt me përqilë se na jemi lajek në atë fush, por nuk jemi tërsisht pa dishëm. Po ka për cjellës të saj kam vlerësuar si shpesh jo transparent? Ashtë të vlerësu shpesh si jo transparent, mirë po përveç që s'ka pas transparent, edhe aty ku ka pas transparent, për opinionin, po them, edhe në këtë rast për mu, duke si kur gjitha ato dëshmi nuk janë të mjaftushme, nuk janë të argumentu me mirë. Shpesh është foljën për politikë, e jo për atë periudë. Nuk janë të argumentu me drejt dhe ma shumë është foljë për politikë edhe kam një, kam dëgju, më kanë thonë, sesa për një fakt konkret. Kështu që ndoshta gjitha këto që ka ndodhë deri me tani, shto kësaj edhe rrethonat e përgjithshme të sigurisë edhe shpenzimet që jenë bo, shifet e nevojshme që kjo të përmbyllët sa më shpejt. Por a ju ka ofruar në njerë Kosovës dhe të Gjeca që ata formoj vet një gjykatë të tjilë dhe të gjykojnë në Kosovë? A ka qenë kjo ndo njëherë alternativ? E kam dëgjuar shpesh nga njerës të caktuar, por nuk e di saksit. Mendoj që ka qenë edhe kjo alternativ, dhe pikrisht për këtë është ndërtu një burg i sigurisë lartë, ju e dini edhe ma mirë besoj në dëz. A burgu sigurisë lartë ka qenë fillimisht i destinuar për ishkrerët e UÇK-s? Për profilet e lartë, po edhe këta? Ndër të tjera, edhe për ta, por ndoshta kjo është bënë një kohë, jo shumë të përshtatshme, ishte një moment shumë më herët kur Kosova ende nuk i kishte institucionet e qëndrushme sa duhet, edhe në kuptimin e drejtësisë dhe elementëve tjertë nevojshëm për me quë një proces të tilë për para dhe kjo u tregu si e pasukseshme dhe e pasigurët. Ju e dini mirë që disa nga krerët e UÇK-s në atë ko jenë arrestu, ma shumë ka nejtë në për spitalja ose... Dhe kjo e ka humbur besimin se mund të gjykoheshin drejt këto. Sigurisht besimin. Prandaj, si rrjedhoi e kësaj edhe ka mujtë me ardhë deri te ajo që të bëhat një gjykati jashtë teritorit Kosovës. Por e ka pas të ofertën Kosova që ta bëj vetë. Këtë nuk e mohoni. Të kaluarën e hershme. Këtë nuk e mohoj, unë ashtu e kam kuptu. Edhe unë e kam e të dëgjuar, por me gjithë ato... Pse nuk arrit në Kosovë, për shumë? Pse Kroacia arriti ta bëj? Unë e përmena. Ose dhe në Kroacin shumë lider ushtarak nuk është se kanë hynë në politika? Krasimin mes të Kroacis dhe Kosovës është i pamonëshëm. Pse? Sepse ajo ka një trashëgimi shtetënore qysh më herët. Po, para prakë. Si Republikë në ishë Jugoslavia, ajo ka posë gjitha kompetencat shtetënore dhe garnitura politike e ishë Jugoslavis, pra e Kroatëve në ishë Jugoslavi, po thuj se ka ullheqë dhe luftën Kroaci dhe ajo garnitur ka vazhdu edhe me ndërtimin e Kroaci si shtetë i ri. Prandaj ata kanë posë një traditë shtetënore, kurse ne kemi dalë prej një kaosi lufte dhe në situatat tila është shumë problematik institucionet me i pasë njerëzit e duhur, në pozitët e duhur, ku i njofin detajet e shtetë formimit. Basha, a është lajmë i mirë nëse do të ndodhë të zhbërja gjykatës speciale dhe spakut? Dhe janë të njëta? Shiko,
për sa kohë? Këta speciale për mua dhe edhe Kurti e ka kritikuar me sa mbajt mendun kur është folur në parlamentin e Kosovës dhe ju ka thënë që kjo gjykatë është gjykatë e cila do të dënoj njerëzit të cilët kanë luftuar. Po çfarë duhesh një gjykatë për dënuar disa njerëz të cilët kanë luftuar për të shiruar Kosovën? A mos shkoi Hashim Taçi dhe luftojnë në Beograd? A mos shkoi Kadri Veseli e luftuan në mes të Serbisë, apo luftuan për të shliruar nga një pushtues e një shtet mizor i cili e kanë mbrojtur vendin e tyre, apo thua. Pra, ishte krejtësisht një gabim, ishte krejtësisht një lëvizje e gabuar politike dhe mungesë koordinimi e zyrtarëve të lartë të shtetit Kosovës sa asaj kohe me partnerët dhe nuk u mbrojti mirë ideja për luftën, nuk u mbrojti mirë ideja e kësaj gjykate dhe çfarë do trajtonte kjo gjykatë. Kjo gjykatë do trajtoi vetëm element të UÇK-s. Dhe ky është gabim. Si mund ngresh një gjykatë për të dënuar dhe për gjykuar njerëzit të cilët kanë kërkuar të shlirohen nga një shtet pushtues? Ktu fillon problemi. E SPAKU, a është lajmi mirë se ç'bëhet? SPAKU. Po si, unë mendoj që SPAKU do të orientohet drejt mekanizmit ligjor, pasi deri tani është një vegël, ashtu siç edhe një pjesë e mirë e gjykatave në Amerikë që kanë qenë një vegël në duar të Sorosit dhe të demokratëve për të goditur elementë republikanëve dhe vetë kandidatin president dhe sot presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Trumpit, është e njëjta gjë, është e njëjta linjë, është e njëjta mënyrë që gjykata SPAKU po përdoret nga Edi Rama për të goditur opozitën, për të goditur krerët opozitës shqiptare me qëllim për të mbajtur pushtetin në mënyrë të padrejtë dhe jashtë vullnetit të popullit. Kjo do të jetë një goditje dhe mendoj që orientimi i gjykatës speciale në Shqipëri do jetë tani e tutje drejt veprimeve ligjore kushtetuese dhe duhet patjetër të shkëputet nga dora politike. Edi Rama vetë ka thënë që gjykatën speciale e kam krijuar unë, gjykatën speciale e menaxhoj unë. Ky është një tregues i qartë që ky gjykatë nuk është e drejtë dhe nuk është ligjore. E qartë. Besoj që me administratën e Trumpit dhe me kputjen e fieve në nivelin më të lartë në Shtetet Bashkuara të Amerikës do të çlirohet dhe do të veprojë për interesat e kombit, jo për interesat e një force politike. E qartë. Zotri Trnova, do t'i kthejmë edhe njëherë krejt kësaj temës së gjykatës për fund me ju. A mendoni se gjatë administratës Trump kthehen koka të UÇK-s të cilat aktualisht janë në gjykim të padrejtë? Unë kam një qendrim apo se mendoj bash ashtu, sepse çdo gjykatë që është themelu duhet me kry punët e saj deri në fund. Unë thash mundet me u shkurtu ajo procedurë. Pra beson se kryet brenda administratës Trump, puna me gjykatën speciale. Unë mendoj që edhe ti shkon ajo tjetra, që humbi zgjedhjet edhe 4 vjet, gjithsesi do të kryhet ajo procedurë, sepse nuk është e pakufi, edhe ajo arsye shkaku parzit që folëm për pse u kriju këtë gjyqje, këtë Kroaci që thamë jo atje s'o kriju. Kroatë kanë luftuar me Serb, edhe na kemi luftuar me Serb. Po edhe shumë dame jënë bo, se frekvencat të ndryshme ka pas të që i dhe janë njësë më vra edhe me zveti. E qartë. Prandaj, gjyqi i Kosovës o kone pa mundshme me që i drejtësine në fush. Prandaj u bo gjyqi në dërkëmtare dhe ka qatë qëllim që i me spastrua këtë vend. Por, kur do të përfundoj këtë gjyqi, shfar me ndonjë o zëtër Gecaj, do të kryet brenda kësaj periudës 4 vjeqare? Unë e thash mendimin e tim në një farë mënyrë edhe pak maherët edhe i përmena arsyt pëse nuk është dashtë fare me egzistu, po edhe arsyt pëse është themelu. Mirë po shpresoj që ato ndryshime që në ndërkohë kanë dollur në arenën ndërkomtare, edhe në kuptimin politik, edhe të siguris, do të cilin një pozicion ku kjo gjykatë nuk do tjetë ma e nevojshme të shkohet ma të tje, dhe përmenimin tëm ata persona atje mbahen të pafajshëm. Pse po e them të pafajshëm? Sepse atje zyrtarisht thuhet që po gjykohen për krime lufte. Dhe unë jam i bindun që ata nuk kanë bo krime lufte ndaj askujt. Por dhe ashtu kryetema atje është zingjiri komandues, si që është në rastin e Fatmirlimaj Tramosh Radinaj. Si zingjir komandues, unë jam aj që e kam përjetu prej themelimit të guerileve, jo vetëm të që kësë po guerileve, dhe deri sa ka përfundu lufta dhe e di mirë
procesi se si ka vazhdu gjatë luftës. Mm-hmm. Ka qenë e pamundshme një zinxhir komandues që të funksionoj në ato kushte lufte që shmendojmë sot në paqe. Sepse, edhe në fatin kohor, edhe në kuptimin e krijimit të njësive, deri të shtabi i përgjithshëm, deri të zyra politike atje, ka qenë një proces shumë i gjatë dhe i mundimshëm. Mundja ka qenë një mobilizim vulletar, kështu që s'ka qenë një ushtri profesionistë. Unë si ish komandant i Akademisë Ushtarake në luftë, kur njëherë s'ka marrë asnjë urdhër prej shtabit përgjithshëm për një çështje që më përkiste mua gjatë asaj kohe, por më zhdasht vetë me kapacitetet e mija me zhvillu ato procese. Të manovroni në atë situatë që keni qenë. Sepse ka qenë e pamunshme. Të dolem në tempë tjetër, po e prejnë. Ai shumë e rëndësishme. Ai shtab, është shumë e rëndësishme. Shumë e rëndësishme kjo që ai shtab i ri, i papërvoj, i cili është ulë me vullnetin më të mirë, spari me bo organogramin e ushtrisë, masane me ushkru kompetencat e gjitha nivele, kush çfarë kompetence ka, çfarë detyre ka, tu transmetohen e prorëve të cilët kanë qenë njerëz qytetar të thjesht, nuk kanë qenë ushtarak shpëllum, rusionist, dhe ata ti mësojnë më pastaj këto detyra, kompetenca, dhe ti delegojnë të varësit e tyne, dhe ti shtinë zbatim, kjo donë shumë ko. Vetëm një shemë po ja ujepi për FSK-n. Po, se emi krejtë në fund. Që 24 vite po thuj se që po kryot, nëse e shofim si vazhdim si të që kësë, po edhe sot ende kemi shumë punë për të bo, e le mo për një vit luft. Mire mbyllëm me këtë qarim. E shojmë bashkë sondajën dhe po japim fund i blokut parë. Rezultatin e sondajën, në fakt. Oke, okay, besoj të ta kemi shpejt. A presni që Serbia të provoj trazira në veri para 20 janarit, po kanë thënë 37% shikuesit, ndërko jo 63%. Po e mbyllim me kaq, normalisht do të umen nga një koment, po përshka kohës kufizuar, na duhet të mbyllim këto. Tërnava, knaci të të kishim, të falim deris shumë. Gjithashtu. Falim deris do të rgjeca, i knaci, falim deris shumë. Pasha, si zdo erë knaci.